në këto momente do të kemi një komunikim të drejt për drejt me Gjermanin, do të lidhemi nëpërmjet Skype-it me doktoresh Aurora Meta Dollenberg, është mjeke urgjence, si edhe në kryetare e Federatës Europiane të mjekëve. Nuk e di, doktoresh Aurora, të përshëndes dhe faleminderit që jeni në këtë komunikim të drejt me ABC News. Faleminderit e juve. Atëherë, së pari, doktoresh, do t'ju pyesja se në cilin qytet të Gjermanisë jetoni dhe në cilin spital punoni dhe më pas se si është situata në këtë zonë ku ju jetoni dhe punoni sa i përket të prekurve me koronavirus. Unë jetoj në qendër të Gjermanisë, Hanover është landi dhe punoj në spitalin e qytetit ku jetoj. Numri i të prekurve po rritet edhe në Gjermani nga dita në ditë. Shifrat janë pothuajse të frikshme, por njëkohësisht janë akoma nën kontroll, pasi në raport me numrin total të popullsisë në Gjermani, 90 milion banor, kemi deri tani 62.000 të infektuar, për të cilëve të vdekur janë deri në 500. Pra ruhet akoma bilancat. Pra, po thoje që janë 62.000 të infektuar në të gjithë Gjermanin deri në këto momente, dhe si e përktheni ju këtë shifër, si e shpjegoni, është një shifër e lartë, apo ju si mjek prisni që kjo kurb të rritet edhe më tej? Ne presim faktikisht që në ditën e vijim të vazhdoj tendenca për rritje të infektuarve, por pikun e parashikojmë në 2 javëshin që vjen dhe pastaj parashikojmë që të ketë në drejtim të fundit të majit të ketë një ulje në totale të kësaj profili të infektimit. Përqindja e mortalitetit në Gjermani është 5%. Pra në qoftë se për gripin e zakonshme është tek 1%, 0.8%, e kemi 5% në Gjermani, 1% më lartë se sa përqindja mesatare që është në të gjithë botën. Pra pavarësisht se për Europën Gjermania mbajt në vendet që e ka nën kontroll virusin, përsëri edhe këtu po ndihet nga dita në ditë rritja e tensionit për sa i përket rrezikut të infektimit dhe të vdekurve. Doktoresh, kur thoni që Gjermania e ka nën kontroll situatën e koronavirusit, çfarë nën kuptoni me të? Janë marrë masa të rrepta, ka nisur testimin në masë i popullatës? Përkundrazi, testimi në masë i popullatës nuk është i këshilluar nga Ministria e Shëndetësisë, sepse kjo do nënkuptonte një kolaps të gjithë sistemit shëndetësor. Pra siç e tham, 90 milion banor, nëse do i testonim të gjithë, atëherë do mbetet shumë pak për ata që me të vërtet ka nevojë. Prandaj letra e fundit që ka marrë nga Ministria e Shëndetësisë që lutem vetëm rastet e domosdoshme. Dhe këtu do i këshilloj edhe shqiptarët, sepse kam vënë re në ditët e fundit po bëhet shumë fushat për të bërë depistime. Depistimi nuk është një masë terapeutike, nuk është se ka asnjë lloj konsekvence, kështu që izolimi shtëpiak është mbetet e vetmja terapi. Pra, po thoni që izolimi mbetet, le të themi, mjekimi më i mirë dhe i vetëm mjekim, në thonjza mjekim në këto momente. Gjermania qëndron vetëm tek izolimi social? Te distancimi social dhe izolimi i qytetarëve është e vetmja masë që është marrë edhe në Gjermani? Pikërisht. Ato profesione që nuk janë të domosdoshme që të dalin, që mund të bëjnë home office, janë të izoluar komplet në kushte shtëpiake, vetëm ne si mjek, zjarfiksit ose ata të ambulancave janë të detyruar që të dalin, vetëm këto janë të lejueshme. Të gjitha profesionet e tjera janë të lutur të gjithë të rinë në shtëpi. Për momentin, edhe pse po kërkohet shumë për një medikament dhe ato vaksinat janë zbuluar deri në një farmase, nuk kemi akoma një trajtim që të themi që mund të heqim izolimin dhe do e përballojmë krizën me mjete të tjera mjekësore. Prandaj mbetet edhe për Gjermaninë izolimi shtëpiak. Qëndrojmë pak tek pacientët, si i trajtoni ju pacientët në Gjermani? Pacientët e infektuar me COVID-19? Ne faktikisht deri tani kemi bërë vetëm një trajtim me virostatikët, që do të thotë medikamente të cilat e ulin përhapjen e virusit dhe shumimin e tyre. Si rrjedhim deri tani nuk kemi gjetur një trajtim specifik, por vetëm frenues për koronavirusin.
Doktoresha, dhe diçka tjetër të lutem, si funksionon në Gjermani me rastet e qytetarëve të cilët dyshohen se mund të jenë të infektuar me COVID-19? Çfarë protokolli keni ju në Gjermani? Pasi kujtoj që në Shqipëri qytetarët nuk mund të paraqiten drejt për drejt vetë në spital, por duhet të telefonojnë në numrin 127 dhe më pas janë mjekët që i orientojnë apo shkojnë i marrin rastet që janë më të rrezikuara, le të themi, me nga ana shëndetësore, pra koronavirusi ka agravuar, kanë shfaqur më tepër problematika. Në Gjermani si funksionon? Qytetarët të cilët kanë dyshime se mund të jenë të infektuar me COVID-19 paraqiten në spital, apo shkojnë tek mjeku i familjes, apo është mjeku i familjes që paraqiten në shtëpinë e tyre? Mënyra se si po bëhet në Shqipëri, mendoj që është shumë e saktë dhe ne në mënyrë të ngjashme po veprojmë këtu. Pra pacientët janë të lutur përmes mediave që të qëndrojnë të gjithë në shtëpi. Në rast se ka dyshime për koronavirusin sepse ato në 2 javëshin e fundit kanë qenë në kontakt me një person pozitiv apo se në një zonë rreziku si Italia apo vendet e tjera si Kina, atëherë ato janë të lutur nga ana ime si mjeke shtëpie dhe interniste, janë të lutur që të shkojnë tek zyrat e shëndetit publik, por jo personalisht, po vetëm të telefonojnë aty në zyrat e shëndetit publik dhe ato shkojnë një ekip me ambulancë, siç e thatë dhe ju, shkojnë në shtëpi tek pacienti, në mënyrë që rreziku i përhapjes të virusit të minimizohet. Pra, pacientët nuk janë të lejuar të vinë për klinikat private, të shkojnë për spitale, apo edhe të vizitojnë këto zyrat e depistimit personalisht. Doktoresha Aurora, mjekët tanë në Shqipëri, në bazë të studimeve dhe ato çka ato kanë lexuar, është thënë që në Gjermani mjekët janë testuar, pra ka filluar një testim të gjithë bluzave të bardha në Gjermani. Është e vërtet dhe a jeni testuar ju? Jo, nuk, të paktën për landin ku jam unë, për Hanoverin, nuk është hapur në mënyrë masive, përkundrazi, këtu jemi pak më fleksibël, do të thotë që edhe disa raste që janë shumë të rënda për sa i përket personelit mjekësor, pjesa tjetër që janë testuar që janë pozitiv, pjesa tjetër e personelit që kanë qenë në kontakt të 3x3 nuk janë vizituar sepse po zbatohet edhe pjesërisht një farë imunizimi natyral. Kapacitetet për faktin e keq edhe për Gjermaninë janë të kufizuara dhe nuk e kemi mundësinë që të izolojmë të gjithë personelin mjekësor apo dhe të testojmë të gjithë. Kështu që këtë lloj tendence nuk është nga ana zyrtare për mua e njohur. Sa i përket masave që janë marrë në Gjermani dhe mënyra se si po veprohet për të frenuar përhapjen e koronavirusit, janë masa të përgjithshme për të gjithë Gjermaninë apo është janë masa të specifikuara sipas zonave, sipas landeve? Ka një linjë të veprimit për të gjitha Bundeslande, do të gjitha landet e të gjithë Gjermanisë, faktikisht, kështu që variacionet nga një land në tjetër janë minimale. Shumë tendenca ose edhe spekulime që Gjermania po bën këto ose këtë, neve që jemi këtu, unë personalisht që jetoj këtu dhe marr çdo ditë letra nga ministria nuk i kam të komunikuara. Pra qoftë nga depistimi masiv që këtu po e këshillojnë që mos të bëhet, qoftë nga personeli mjekësor i cili nuk është se po ruhet në mënyrë shumë të veçantë duke evituar çdo lloj kontakti me korona pozitivët. Unë mund të jap nga reparti ku unë punoj në spital, kemi 3 infermiere të cilat janë pozitive dhe atyre nuk u lejoj që të shkojnë në shtëpi dhe të izolohen. Përkundrazi, na që kemi edhe mungesë personeli, atyre ju është lutur të vazhdojnë të punojnë në repartin e korona pozitivëve. Pra këtu po jemi pak më të rreptë dhe po e vazhdojmë jetën dhe punën normalisht, pavarësisht kufizimit për popullatën në total. A nuk përbën rrezik fakti që infermierët e prekur me COVID-19 mund ta përhapin atë ndërsa nuk janë të izoluar? Pikërisht rreziku është, por duke që kufizimi është bërë i këtyre infermierëve pozitiv vetëm për repartin e korona pozitive pacient. Pra, nuk është se ato ju lejojnë të punojnë për të gjitha repartet ku ka dhe të sëmurë të rëndë të tjerë, që detyrimisht do infektonte dhe do rrezikonte jetën e tyre, por vetëm për pozitivët. Mund themi se Gjermania ka marrë masa drastike, masa ekstreme për ta menaxhuar përhapjen situatën e koronavirusit, për mos lejuar përhapjen e COVID-19, janë masa të forta në Gjermani?
Masat janë të forta, por mendoj që dhe popullsia është po aq korrekte në zbatimin e këtyre masave. Pra, këtu nuk është se zbatohet ajo linja e të dhënit të gjobave në qoftë se dikush kapet në rrugë. Unë mund të udhëtoj edhe me 2-3 persona në makinë, nuk është se më ndalon policia, por duke qenë se ne jemi të gjithë jo vetëm personeli mjekësor, por edhe popullata të ndërgjegjshëm që në qoftë se nuk i zbatojmë rregullat rrezikojnë jetën tonë dhe të tjerëve, të gjithë përmbahen rregullave. Pra në qoftë se qëndron një tabelë përpara këndit të lojrave, të lutem mos të futet asnjë fëmijë në kënd lojrash, unë deri tani nuk kam parë asnjë prind dhe asnjë fëmijë që ta shteli këtë rregull. Por, prandaj them që është një bashkëpunim i gjithanshëm i popullsisë dhe qeverisë. Doktoresha Aurora, mund ndalemi pak pikërisht tek rregullat që që janë përcaktuar në Gjermani, pasi po thoni që qytetarët vazhdojnë jetën e tyre normalisht, por nga ana tjetër ka edhe një farë distancimi. Mund të përmendim disa prej rregullave dhe urdhrave që janë vendosur në Gjermani? Po, atëherë është lejuar të gjithë institucioneve me punëtorë që mund të punojnë nga shtëpia që vazhdimi i punës të bëhet online nga shtëpia. Ky është rregulli i parë. Rregulli i dytë është që nëse do shkohet nëpër supermarkete të ruhet, janë vënë tabela për dysheme ku me shigjeta ku thënohet ju lutem mbani distancën dhe janë vendosur shigjeta ku secili prej nesh të rritë paktën në një distancë prej 1,5 metra. Dhe kësaj i përmbahen pjesa më e madhe e njerëzve. Së treti janë mbyllur të gjitha shkollat, qerdhet, universitetet, gjimnazet, pra të gjitha institucionet publike të cilat kanë të bëjnë me shkollimin janë të mbyllura. Janë mbyllur faktikisht dhe të gjitha ato azile ose spitale të vogla në të cilat janë depistuar një numër të lartë të personelit ose edhe të pacientëve me pozitiv. Pra këto spitale janë mbyllur. Funksionojnë vetëm spitalet e mëdha urgjence dhe vetëm për urgjencat. Edhe unë për shembull në klinikën time private e kam reduktuar numrin e pranimeve vetëm tek ato që janë të domosdoshme. Dhe çdo njeri tjetër është i lutur që mos futet fare në klinikë, por të qëndrojë jashtë derisa ne ta marrim një nga një, pasi ata të jenë të disinfektuar, pasi dhe kemi marrë të gjitha masat e higjienës. Sa i përket transportit publik, vijon normalisht? Po, edhe autobusat vazhdojnë të punojnë, sepse jo të gjithë njerëzit janë mobil me makina, kështu që janë të lutur njerëzit që mos të futen më shumë se sa 10 veta në autobus. Ndërkaq nuk ka as kufizime në orare në lëvizjen e qytetarëve. Nuk e kemi këtu kufizim, nuk e kemi, faktikisht ne mund të dalim para dite dhe mbas dite, për disa lloj në supermarketes specifike që janë këto të ndërtimit, për shembull janë të lejuar vetëm firma të ndërtuese që të futen. Pra unë si nëse disa javë më përpara si qytetari thjesht më të futjesha dhe të blija diçka, tani duhet të jap një certifikat që të tregojë që jam i asaj fushë profesionale. Doktoresh, të bëj edhe një pyetje të fundit sa i përket Italisë. Italia e dim të gjithë, situata është vërtet e rëndë, numrat e personave që kanë humbur jetë janë numra shifrash vërtet të lartë. Përse Italia përfundoi në këtë gjendje? Mendoj që në hapat e para të mënyrës se si janë trajtuar pacientët mbase u bën gabime shumë të rënda, që do të thotë ato pacientë që ishin pozitiv u pranuan nëpër spitalet e mëdha akute. Dhe në këtë mënyrë, në mënyrë të pa evitueshme, u infektuan personeli mjekësor dhe personeli mjekësor u apërhapi shumë shpejt të gjithë atyre të sëmurëve të rëndë që ishin akoma nëpër spitale. Ato që i vizitonin të sëmurët po ashtu u prekën, pra mendoj që hapi i parë ishte ai i gabuari, që pacientët të izoloheshin në shtëpi dhe jo të çoheshin nëpër spitale. Doktoresha, ju jetoni dhe punoni në një vend që sikundër e thatë e ka nën kontroll situatën e koronavirusit. Një këshill të lutem për qytetarët në Shqipëri, po pse jo edhe për kolegët tuaj që punojnë këtu në Shqipëri? Faktikisht ka qenë prej javësh dhe mbetet rregulli bazë që ndroni në shtëpi. Depistimet ose edhe forma të tjera për të ditur jemi pozitiv ose negativ nuk na sjell asnjë lloj ndryshim në trajtimin e koronavirusit. Ne mundemi vetëm ta përngadalsojmë përhapjen e koronavirusit dhe këtë e bëjmë më së miri vetëm duke qëndruar në shtëpi, duke larë duart rregullisht dhe duke mbajtur distancë prej së paku 1,5 metër nga të tjerët në rast se duhet të dalim për gjërat më të domosdoshme.
Në kuadrin të gjitha këtyre masave, do i këshilloja të gjithëve që të mbuluajnë qetësinë dhe me durim ta përballojnë këtë krizë sepse është e menaxhueshme. Doktoresh Aurora Meta Dollenberg, unë të falenderoj për këtë komunikim të drejt për drejt me ABC News. Faleminderit dhe ju uroj punë të mbarë. Faleminderit dhe juve.